Ministri i Infrastrukturës dhe Energjetikës Damian Gjiknuri së bashku me ambasadoren e Gjermanisë në Tiranë kanë inspektuar portin e Durrësit ku tashmë përpunohen edhe ngarkesa të mëdha. Ministri Damian Gjiknuri dhe ambasadoria gjermane në portin e Durrësit inspektojnë punët në terminalin lindor. Si që shikoni, është duke përpunuar një nga ngarkesat më të mëdha që ka ardhur në njërë Shqipëri, mullive me erë, të cilët janë duke instaluar në Kosovë, por që po përdoret Shqipëria si transit dhe porti Durrësit i përzgjedhur për shkak të kapaciteteve të tij dhe kjo është një arritje shumë e madhe për portin e Durrësit, sepse është një lloj eksperiencë e fituar nga gjithë operatorët tu, të cilët po bëjnë të mundur transportimin e disa mallrave që kërkojnë një trajtim të veçantë, si nga pikpamja e shkarkimit, ashtu edhe transportimi për në destinacion. Mëteja i shprehu falënderim për autoritetet portuale dhe kompaninë, duke sqaruar se është duke u biseduar edhe për zgjedhjen e problematikave të trashëguara. Që nga kjo pikpamje unë dua të falenderoj edhe bashkëpunimin, qoftë autoritetit portual, qoftë të kompanisë që ka marrë përsipër. Ne jemi duke punuar me kompaninë për të zgjidhur edhe disa probleme të trashëguara dhe një hap i parë i mirë ka qenë edhe kontributi që ata do të japin për hapjen e një shkolle të marinës profesionale që do të njihet në gjithë botën, pra një kursi profesional për të certifikuar marinarë shqiptarë në mënyrë që ata të kenë mundësi të punojnë kudo në botë, pra jo vetëm në Shqipëri, por kudo në botë. Kështu që unë dua t'i falenderoj për bashkëpunimin dhe ambasadën gjermane që qeveria gjermane gjithmonë ka shprehur një interes për zhvillimin e projekteve infrastrukturore, por në veçanti edhe për mbarvajtjen e investimeve gjermane në Shqipëri dhe unë kështu dua ta falenderoj ambasadorin për pjesëmarrjen e saj këtu. Ambasadoria e Gjermanisë në Tiranë u shpreh optimiste për ecurinë e bashkëpunimit mes dy vendeve dhe mes kompanive gjermane dhe institucioneve shqiptare.